Përshëndetje të dashur, si gjithmonë ABC News, çdo mëngjes bashk. Për sëri dhe sot, jemi me Aleksën. E gëzuar besoj. Po. Bravo. Të pëlqen që ti jesh këtu? Po, gjithmonë. Do ta bësh? Bravo. E majmë dhe distancën bashk në të dyja. Shumë mirë. Fillojmë ushtrimet. Ushtrimi i parë. Ktu. Ulemi. Hop. Jo aq shumë. Shifë se ullet këllot dhe këtu. Kokëm para. Vazhdojmë. 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim. 30 sekonda pun. Hop, qetësojme. Ushtrimi tjetër. Vazhdojmë. 1, 2, hop. 1, 2, hop. 1, 2. Bravo. Bravo! Tridhjetë sekonda pushim, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim, qetësojme, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim. Vazhdojmë, këmbët pak të hapura, ulemi pak, i thymë pak gjunjët, trupi drejt, duart, e djath e majtë. Vazhdojmë. Bravo. Bravo. Ushtrime për këmbët dhe për duart. 30 sekonda. Pun. Vazhdojmë. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 sekonda pushim. Marim frymë. Gati, vazhdim ushtrimin tjetër. Dora djath, këmba majt. Dora majt, këmba djath, me kërcim, kapim gishtat e këmbë dhe me gishtat e duarve kap. Vazhdim. Hop, bravo, Alex. Bravo. Kërcim. Hop, vazhdim. 30 sekonda pun. Vazhdim. Gjuri, bravo. Bravo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stop! Marim frym, 10 sekonda. Marim frym e und dhe? Dhe e nxjerrim gojën. Bravo. Vazhdojmë ushtrimin tjetër. Mbas 10 sekonda, shfillojmë 30 sekonda ushtrimin tjetër. Si qemi, mbështetemi, këmbët mbrapa, i afrëm të duar, kërcim, brava Aleksia, o, vazhdo. Kërcim, 30 sekonda pun. Bravo, kokën drejt. Bravo. Nënt, tet, shtat, gjasht, pes, katër, tre, 2, stop, bravo, 10 sekonda pushim. Bas 10 sekonda pushim, fillojmë ushtrimin tjetër. Duar cilitar, dhe shkëm e djath e majt, e djath e majt. Vazhdojmë, ansore, duar këtu poshtë, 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 këtu, poshtë, bravo. Bravo, 30 sekonda. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 sekonda frymarrje. Mbahemi me shputat e duarve dhe këmbët mbrapa dhe si vrapim i afrim të gjoks. Këtu, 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 bravo. Kokën drejt, vazhdojmë. 30 sekonda pun. Vazhdojmë. I qëmë këmbët më mbrapa. A, 2, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Qetësohemi, 10 sekonda, marim frym. Ushtrimi fundit, 30 sekonda pun, 10 sekonda pushim. Këtë setin eve do të apërsërisim 4 erë. Ok, vazhdojmë. Para, poshtë, thyemi, poshtë, kokën drejtë. Poshtë,
30 sekonda pun. Para. Para. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ripërsërisim përsëri. Setin me të gjitha ushtrimet. Para. Poshtë. Thyemi. Poshtë. Kokën drejt. Poshtë. 30 sekonda pun. Para. Para. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Dhe për sot përfunduam, faleminderit.